Kur përmendim fjalën teknologji, padyshim mendimet e para shkojnë për rrjetet sociale, përmirësimet në industri, lehtësimi I jetesës dhe ç'është më e rëndësishme, duam apo jo. Na duhet të pranojmë se na ka bërë të fitojmë kohë. E ndër të tjera, është një mënyrë se si disa prej nesh preferojnë të jetojnë me teknologjinë, duke ndërthurur pasionin me profesionin. Sot do t'jemi me një personazh tepër të veçantë. Themi veçantë sepse është shumë I talentuar, I pëlqejnë gjëra të ndryshme, por në të njëjtën kohë ka zgjedhur të bëjë diçka ndryshe në kohën kur ne të gjithë jemi të apasionuar pas teknologjisë, por për ta përdorur atë për të lundruar në rrjetet sociale. Ndërkohë Soni Seli, vetëm 19 vjeç, ka gjetur një mënyrë më të mirë për ta përdorur teknologjinë. Të tjerat I ndjekim bashkë me të. Dhe ako e gjejmë Sonin duke punuar me një libër, mos gaboj, përshëndetje Soni. S'kemi Viola. Si e? Mirë, si e. Që e duke bërë atë? Unë jam duke vizatuar, tek sketchbooku im. Po, e mbanë gjithmonë me vete? Dojherë po, dojherë jo, kështu që e vizatuar. Dhe është mënyra jote se si e kalon kohën e lirë. Është e vërtet, si shpreh mendimet e mia ndoshta. Ashtu I shpreh mendimet e tua. Po. Atëherë unë mendoj me që është ditë shumë e bukur, mos ta humbasim këtë diellin që sot po na mban me hatur, po ndërkohë që bëjmë një shëtitje edhe bisedojmë. Si mendon ti? Me shumë kënaqësi. Shkojmë atëherë. Kur bëra prezantimin për ty, thash që kemi të bëjmë me një djalosh shumë të talentuar, po nuk tregova detaje sepse thash kush më mirë se vetë Soni do na I tregonte këto detaje. Duhet më tregosh pak për veten, si e kalon kohën e lirë, ku studion, me çfarë merresh? Tani, del të vazhdon të studimi. Unë studoj tek Harri Fulci, jam në vit 4, maturant për degën elektronik. Suksese. Faleminderit. Kështu që nga kjo degë ka ardhur edhe pasioni im për teknologjinë. Kjo është një ndër hobit e mi. Dhe ndërto mund të flas për krijimin e videolojrave, që është hobi më I madh që kam për momentin. Edhe që ndoshta do ta kthej edhe në punë më të ardhmen. Do ta kthesh në punë më të ardhmen. Mirë, përpara se të kalojmë tek ajo gjëja për të cilën jemi sot këtu, tek videoloja jote e parë, e krijuar në moshën kur ti ishe 18 vjeç, duhet të ndërgosh pak edhe për pikturën. Ke thënë që të pëlqen shumë të pikturosh, më tepër të gjetëm aty duke pikturuar, duke bërë një krijim. Çfarë të lidh kaq shumë me pikturën? Është mënyra se si ti ndoshta shpreh veten tënde nëpërmjet thjesht një letre dhe një lapsi. Po. Për të krijuar gjëra të mpërtej imagjinatës së njerëzve dhe një talenti që ndoshta shkruhet ose vizatohet dhe shprehet te letra. Çfarë pëlqen më shumë të pikturosh? Peizazhe të ndryshme, njerëz zakonisht. Njerëz, portrete? Deri diku po, por që nuk jam shumë I mirë tek portretet, se nuk e mbaj veten për portret, por që në përgjithësi diti vizatoj të gjitha. Në përgjithësi diti vizatosh të gjitha. Ty të pëlqen shumë teknologjia. Në të njëjtën kohë edhe ne gjithë neve të tjerëve na pëlqen shumë teknologjia dhe kohën tonë e shpenzojmë në rrjetet sociale, TikTok, Facebook, Instagram. Ti si ke marrëdhëniet me rrjetet sociale? Si çdo e ri, siç edhe ti, që ne shpenzojmë goxha kohë, mund të them që mesatarisht diku tek 4 orë, ndoshta 3 orë I marr rrjetet sociale, por nuk lëm brapa edhe ndoshta videolëra që luhen atje ose për përdorimin e të dërgosh mesazhe tek personat që un kam komunikim të vazhdueshëm. Mm-hmm. Kështu që mesatarisht shkon një pra një kohë goxha e gjatë, po. 4 orë janë goxha shumë. Po, çfarë të pëlqen përgjithsisht të shohësh? Qytetërisht, ose fatmirësisht, un kam fatin që I kam bërë të gjithë followers, I kam për vizatime, edhe shikoj personat tjerë si vizatojnë, edhe ndoshta mundohem që të marr teknikat, Po, shikoj edhe faqe tjera që kanë kuriozitete, ndoshta persona të famshëm, jo shumë, por që I shikoj thjesht sa për të marrë një informim të përgjithshëm të gjithë situatës së ndodhur. Pra mund të themi se edhe rrjetet sociale I përdorin në favorin tënd për të parë gjërat që ty të interesojnë, domethënë tek ato fusha që je I interesuar. Po, ajo çfarë mua tani më intereson të di dhe besoj të gjithëve, është si nisi ideja për të krijuar një videolojë. Qytërisht, mua më ka nisur ideja në vit të parë të gjimnazit, ndërkohë që po luaja një lojë që unë kam shumë për zemër, që quhet Rayman Origins. Mm-hmm. Me sa mbarova lojën, më dha një ndjesi të paparë, dhe unë thash, do krijoj lojra që t'jap njerëzve, t'i përçoj njerëzve një mesazh dhe një ndjesi që është përtej imagjinatës, diçka që është e veçantë. Diçka që është e veçantë, cila ishte e veçantë ajote? E veçanta ime ndoshta ishte emocionet që më përcolli ajo lojë,
edhe emocione që ndoshta do I përcjellun njerëzve të tjerë kur do luajnë lojrat e mia një ditë në të ardhmen. Okej. Tani flasim pak më shumë detaje për lojën tënde, ku e ke fokusuar, për çfarë bëhet fjalë, dizajni. Tani loja është pjesë e Tumo Tiranaj, që është një qendër kursesh. Mm-hmm. Un kam qenë pjesë e workshopit të parë për game development, që është krijimi I videolojrave. Aty u hodh si projekt ide, pastaj u realizua me anë të aseteve edhe programeve të ndryshme. Projekti konsistonte në krijimin e një fshati ose në krijimin e një terreni, më saktë. Mm-hmm. Dhe un zodha që të krijoja një fshat japonez me disa asete. Dhe gjithë urbanistikën është e krijuar, e modeluar nga unë, edhe gjithashtu dhe ndërtesat, duke marrë referenca ndryshme nga interneti. Okej, okay, një pyetje kam, si njëri kurioz. Pse pikërisht një fshat japonez? Çfarë të kuriozon mbi kulturën japoneze? Që I vogël kam pasur shumë qejf çikoj anime. Edhe kjo ndoshta ka lidhur pak më shumë në të bërit një fshat ose në të krijuarit një fshat japonez. Kështu që ndoshta ajo dëshira ime që I vogël për të parë ato anime ose për ta krijuar vetë atë ndjesinë si do të isha, si do të ishte të isha vetë aty në atë botën e animeve dhe cartoons. Kështu që ndoshta kjo ka lindur si ide për të vazhduar. Ka personazhe tek loja? Personazhi vetëm je ti që luan. Pra ti që luan. Po, kështu që nuk ka ti. Po veten e ke futur brenda asaj loje. A e shohim Sonin brenda asaj loje? Dhe ndoshta mund të shikosh një dizajn, një pjesë si është dizenjuar loja nga unë. Nuk do kuptohet ndoshta qartë, por që nëse një ditë do zhvillohet akoma më shumë, se thjesht loja është një prototip, atëherë do shikohet vërtet që, okay, kjo është puna ime, është një punë originale. Kur mendove për lojën fillimisht, do krijoj një lojë. Kishe ndonjë pikë pyetje? Do jetë e vështirë? Do ta kem disi të pamundur? Zëmë si fillim, me që unë nuk e kisha marrë dorën asë programit, edhe ndoshta nuk kisha shumë njohuri rreth videolojës, ose krijimit videolojrave, edhe kisha pak frikë, edhe u stepa pak, por që më inkurajuan njerëzit për rreth, më inkurajuan shokët, më inkurajuan edhe vetë profesori që kisha, edhe më tha që vazhdoje, mund ta bësh këtë, edhe unë besova në veten time, besova në aftësitë e mia, edhe me kalimin e kohës, u mësuan të gjitha ato. Sa kohë të desh për ta krijuar lojën? Loja është bërë për 2 javë. 2 javë. Kështu që, do të thënë, në fushën e videolojrave është diçka në kohë rekord, por kohë rekord. Nëse futesh brenda lojës, do të thënë nuk ka shumë vështirësi për ta krijuar, është koha më sa mjaftueshme për ta krijuar atë. Ke pasur një shëllim momentin që mendove do futem brenda një fshati japonez, do krijoj një lojë? Cili ishte qëllimi në thelb? Qëllimi në thelb ishte strukturimi ose dizenjimi I një fshati. Edhe për patur në ca pamje të këndshme, ndoshta siç jemi këtu. A ishte kjo një mënyrë për t'i treguar atyre që do ta luajnë lojën tënde për Japoninë, për t'i treguar se si është një fshat në Japoni, si është jeta aty. Pra, ishte edhe një mënyrë për t'i bërë njerëzit të ndjehen më afër me kulturën japoneze. Unë them se po, sepse duke u bazuar që asetet që janë marrë dhe vetë ndërtesat, janë bazuar dhe unë kam marrë vetë referenca nga interneti se si duken ndërtesat, ose si është bërë pamja urbanistike të gjithë shatit. Pra, do thotë që në momentin që ke menduar për ta bërë këtë lojë, ke bërë një punë godxha të gjatë kërkimore dhe je bazuar në gjëra reale për të ndërtuar strukturën e lojës tënde. Nëse, vërtet. Komplimenti më I madh që kam bërë për lojën. Të gjithë komplimentet kanë qenë të mira, në fakt. Po? Por që disa komplimente kanë qenë bravo, je shumë mirë, ne do donim të shikonim akoma më lart, më suksesshëm, këto gjërat. Tani që e ke përfunduar strukturimin e lojës, sa kohë I kushton? Në fakt loja është lënë prototip, domethënë unë kam lënë pauzë, ndërkohë që po bëj diçka tjetër, s'ka që kam një lojë tjetër që po krijoj. Pra, je duke krijuar një lojë tjetër për momentin. Kam në plan për të krijuar një lojë tjetër. Do të kemi informacione nëse për çfarë po e krijon lojën tjetër? Tani informacionet janë top sekrete, por që nuk do na tregosh asnjë gjë të vogël. Një gjë të vogël e tregoj.
Do të rregoj që ndoshta loja del këtë vit, pa? Në fund të vitit. Kam kohë një vit për të bërë një lojë goxhat mirë ta lançoj në Play Store ose edhe në internet, ku çdo kush mund ta luajë të falas. Tani se çfarë ka brenda loja, se çfarë është, ajo do ngjelet surprizë. Këtë nuk do na e tregosh. Do e lëm ta zbulojmë. Okej, ne do presim. Atëherë që të dalë edhe loja e dytë. Ndërkohë, a është loja e parë e disponueshme për t'u luajtur nga gjithë ata që kanë dëshirë të futen brenda fshatit tënd të vogël japonez? Loja në fakt nuk është disponueshme për momentin, por që do bëhen disa rregullime. Po. Edhe pastaj do hidhet në internet për të downloaduar ose për të luajtur nga gjithë ato që kanë dëshirë ta shikojnë se si do duket fshati apo ne. Përveç faktit që ti e ke pasion teknologjinë, ke pasion krijimin e videolojrave, momenti që ke menduar për ta krijuar, a ka pasur edhe një lloj mendimi për anën ekonomike dhe të mirat financiare që mund të sjellë krijimi i një loje? Domethënë, fillimisht loja e parë nuk ishte se ishte mirë menduar për anën ekonomike, por që në vazhdim të lojrat e tjera që do krijoj, do mendoj te pjesa ekonomike sepse është goxha kohë që hidhet dhe goxha ndoshta mund edhe lodhi që të bësh një lojë tamam të mirë që të pëlqejë nga gjithë publiku. Patjetër. Edhe unë mendoj se do mendoj edhe nga ana financiare patjetër. Dhe do lançojmë diçka që mund të ketë ndoshta loja mund të ketë falas për të ndaluar, por mund të ketë brenda pjesë që mund të blehen, si për shembull armatura ose diçka tjetër. Pra siç funksionon edhe në lojrat e tjera, që zakonisht blej monedha për të luajtur, për të vazhduar më tej, për të mos pasur reklama gjatë kohës që e luajnë. Domethënë do jetë diçka e këtij tipi. Ne gjithë kemi shembuj, gjithë kemi njerëz që i ndjekim idhuj, kështu që ajo që unë dua të di është cili është njeriu që ty të inspiron më së shumti. Unë nuk do ndalesha tek një person, por ndalesha tek shumë persona që unë ndjek, që shtrihen në fushën e videolojrave, në fusha të tjera që janë artistike, por edhe tek teknologjisë. Si të për shembull Bill Gates, ndoshta Mark Zuckerberg, edhe që po bën vazhdimisht shkrime dhe po fut akoma videolojra tek programet e tij që po realizon tashmë, siç është dhe metaverse, një botë virtuale, ku ti mund kesh mundësi që me anë të syzeve VR, me virtual reality, të futesh dhe kontrollosh për shembull territore që nuk janë të zbuluara ose të shikosh vende që kanë krijuar persona të tjerë. Pra kjo është e mira të flasësh me një djalë që e ka pasion teknologjinë, sepse njëkohësisht përveç se mëson për të, mëson edhe gjëra të reja në lidhje me botën e teknologjisë apo jo. Po. Të flasim pak për të ardhmen, ne gjithë mendojmë për të ardhmen. Ti si e sheh të ardhmen tënde? Të doja të thoja që në të ardhmen e afërt, studioja jashtë shtetit, nëse më ofrohet mundësia, për fushën që unë kam qef, që është krijimi i videolojrave, por që edhe më pas të ndalem edhe kompanitë të tjera që ndodhen jashtë, të marr një farë eksperiencë dhe më pas të kthehem këtu dhe për ëndrrën e madhe të hap kompaninë e parë të videolojrave në Shqipëri. Do të thon fokusin e ke vendosur tek videolojrat. Po. Në ndonjë platformë në të ardhmen ke menduar të krijosh platformë në lidhje me një të mirë që do t'i sillte komunitetit. Patjetër, ndoshta mund të them që gjysmët e lojrave ose ndoshta shumica e lojrave do kenë një mesazh edhe do jenë edukative për gjithë. Me mosha të ndryshme të tipit nga të vegjël deri tek të moshuarit që do kenë kohë që edhe të luajnë edhe të mësojnë diçka të re, po që mund t'i fusim edhe këto lojra në programet shkollore, pse jo? Që të jetë më të bëhet ora e mësimit më interesante. Kështu mendoj. Ide bukur, edhe unë të uroj shumë sukseset, falenderoj për gjithë informacionin që na dhe dhe faleminderit që ndave me ne një nga arritjet e tua më të mëdhaja, sepse i akoma shumë i vogël, por ke bërë një gjë shumë madhe, sikur se është krijimi i një videoloje. Faleminderoj shumë, Sonia, edhe të uroj suksese në vazhdim.